أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله عز وجل في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. صدق الله العظيم. Falënderimet dhe lavdrimet si gjithmonë i takojnë vetëm Allahut xhalla shanuhu wa xhalla jalalu, krijuesit, sunduesit, furnizuesit të gjithësisë. Paqja, përshëndetje dhe selamet tona qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi shokët e tij, mbi familjen e tij të pastër dhe mbi të gjithë ata që ndjekin të që e trasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Elusim Allahun xhalla shanuhu wa xhalla jalalu që për hir të kësaj dite të madhe madhështore, që për hir të kësaj dite festive ku në vendet e shenjta të Islamit kryhen ritualet dhe adhurimet më të mëdha të haxhit. Elusim Allahun për të plot që çdo adhurim, çdo ibadet që kemi bërë ne dhe gjithë muslimanët anë këtë në botës, kudo që ata janë, Allahu i plot inshallah kabul edhe makbul të na e bëj. Amin. Të ndërorë, vëllezër musliman, i përshëndes me selam, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, paqja dhe mëshira Allahu dhe dhul gjelan të shumë bi ju në këtë botë dhe në ahiret. Ju dëshiroj mirëse ardhje në këtë ditë madhështore dhe festive për ne musliman, dita e festës së Kurban Bajramit, e cila fest për ne ka domethënie jashtëzakonisht të madhe, ka një peshë. Dhe ne si musliman, Allahu gjithdot ne si musliman në ka saktuar disa festa dhe ne të argëtohemi dhe frehemi të shprehim gëzimin tonë, nga gjëse si që dim, qëllimi jonë kryesor i ardhjes tonë në këtë dynja është për me adhuruar Allahun Gjeleshanu, për me njohë Zotin Gjeleshanu, për me i bërë ibadet Allahun Dhul Gjelal. Vetëm se feja islame nuk kalan ma në tas gjithë, përshu që Allah për që i plot ka caktuar disa ditë që ne si musliman mund të festojmë, mund të ardhëtohemi, mund të dëthejemi dhe të mëra. Të ndërruar vëzër musliman, e dim se festa e Kurban Bajramit ka edhe historinë e vetë. Do të mundohemi shkurtimisht cekim disa pika me filozofinë dhe përmbajtjen e festës së Kurban Bajramit, këtë shojmë të kuptojmë pse festojmë, si duhet festoj muslimani, dhe se cila është mënyra më e bukur për ne për me festu. Dhe që marim edhe shikojmë, ne në islam kemi dy festa kryesore. Nuk ka më shumë, nuk ka më pak, ka disa ditë të mëdhaja, ka disa netë të mëdhaja, që kanë kuptim jashtëzakonisht të madh që dalohen prej netëve tjerë, ka disa ditë që dalohen prej ditëve tjerë, vetëm se festa si fest, Allahu Gjeleshanu ka bërë që pas çdo adhurimi të madh, pas çdo farzi të madh kryesor në islam, Allahu Gjeleshanu e përmbyll këtë farz me një lloj feste. Festa e Fitr Bajramit, që të gjithë e din, vjen pas muajit të amshuar të Ramazanit, ku ne e kryejmë këtë shart, këtë obligim të madh që e kemi ndaj Zotit Gjeleshanu. Pastaj, pasi që agjirojmë një muaj e adhurojmë Allahu Gjeleshanu një muaj, në fund, ajo tajji kryesor është që përfundon, dhe me thënë, adhurimi përfundon me një gëzim, Allahu Gjeleshanu, dhe me thënë, ishë përfund ata njërës që e kanë kryer këtë pas këtë obligim. E njëta gjë vlen edhe për festën e Kurban Bajramit, ku të gjithë e dim se momentalisht në vendet e shenjta, muslimanët anë kënë botës janë të vuar për të kryer shartin kryesor, një të rishartëve kryesor të islame, i cili shartë është dhe me thënë haqi. Dhe pas përfundimit të haqit, ku qohet, pas daljes në Arafat, dhe pas huljes e guralecave në mine, ku gjuhet shejtani, dhije që përfundon dhe me thënë ajo pjesa më kryesore e haqit, kështu që dhe përfundon me një loj
feste të cilën ne jemi të duar të gjithë të së bashku, po edhe vlezër i tanë që si vjetë Zotë Gjeleshanu ua ka bërë nasip që ta kryin haqin a ke, jemi të duar për me e festu dhe me tënë këtë ditë të madhe festive solemne madhështore. Çdo popuj duhet ditur mi se e kanë festat e tyre, e kanë kulturën e tyre, e kanë traditën, e kanë gjuhën, edhe ne si musliman i kemi festat tona. Nuk guxojmë si musliman që të festojmë festat e të tjere. Kjo duhet jetë e kja, duhet ka dhe mi, sepse festosh festën e tjetër kuj dhe me thonë bësh pjesë e asaj feste e ati populli, me qenë se është festë fetare e dikuj, edhe ti të festosh të me thonë festën fetare të ndë një feje tjetër, ndë një populli tjetër, nuk lejohë. Do shta të marrish pjesë si mysafir, do shta nuk është atë shumë problematike, vetëm se të festosh në atë kuptimin e festimit, fest tjetër përveç se dy festave që i kemi fitër, bajramin edhe, kur ban bajramin, neve si musliman, kjo gjë nuk na lejohet e kemi të ndaluar. E në mene, a.s. kur erdi në Medine, i pasë si njerëzit vendas të Medines, të me thonë, kishin disa festat të tyre, festonin, kështu që pejgamberi s.a.s. u tha muslimanve, besimtarve, Allah Gjeleshanu u ka zbrit për ju, u ka dhënë juve dy festa tjera, u ka zavendësuar këto festat e vjetra me dy festa që është festa e Fitr Bajramit edhe festa e Kurban Bajramit. Edhe duhet ditur shumë bukur dhe duhet ta kemi të qartë një gjë, sepse festat nuk kemi ne ata që i zgjedhim, por festat, se kur do të festojmë, si do të festojmë, çfarë do të festojmë, kjo vjen nga Allahu Gjeleshanu o Gjeleshanu. Akti i promovimit të festave nuk vjen nga njeriu, po vjen, dhe të është gjë hinore që vjen nga qielli, nga vet Perëndia, ose Zoti Gjeleshanu o Gjelalu. Shtash ne në historinë e njerëzimit ne e shojmë se çdo ditë, dhe të ndalin festa treja, njerëzit shpikin festa treja, dita e dashuris, dita e asaj, dita e kësaj, nuk e di se çfarë, ne si shtash e kemi për obligim të këtyre festave qurim lartë. Qurim lartë, veçanisht që përse është, domethënë, fest që ka karakter fetar në një fest tjetër. Në asë një mënyrë nuk lejohet, pasi që ne kemi identitetin tërë, i kemi parimet e feson, dhe kështu nuk lejohet që ne festojnë festat e të tjereve. Festa në islam, që jemi duke po shpat kuptimi dhe më tonë ka festa, neve si musliman në jetë jo atë karakterin e jashtëm, po ka një karakter shpirt në. Shko të gjithë, jemi të buar, dhe jo vetëm të gjami, anë e këndë botës, edhe në bilat, edhe të ne, edhe gjdo kundi, vrapojnë njerëzit, dhe më tonë për të falu namazin e sabajt, për të falu namazin e bajramit, sepse është një fest, i shtam fe hynore, i ka zbitur nga qielli, që Allah Gjeleshanu nga ka caktuar, këtë ditë do të festosh, këtë ditë nuk do të festosh. Dhe më tonë nuk marët prej neve, kur të festojnë, kur të në mdeket neve, por, dhe më tonë kjo është akti i promovimit të festa, vjen direkt, ose nga Allah Gjeleshanu, neve nga ka mësuar, dhe më tonë, për nga meri, alihi salatu vë selam. Dhe shdo gjë tjetër, kur të adhurojmë Allah Gjeleshanu, si të falemi, si të lutemi, si të veprojmë, në shdo punë, në shdo mënit, të gjithë kjo vjen nga vetë Zotë Gjeleshanu, që neve nga i ka transmitur, dhe tonë, për nga meri jonë, alihi salatu vë selam. Në islam, ose festën filozofin e islamit, ka një urti, ka një filozofi, sepse nuk ka festa dimenzionin e vetë solem, po ka një gjë që është diçka më e madhe. Çfarë është më e madhe, se duhet të dim, si që tamë pas gjdo ibadetit në matë, thotë Kurani, uvali tu kebbirullahe ala ma hedatu. Kër keni agjeruar, vjen bajramë. Në bajram që fa duhet bërë shumë tekbire, se kjo bësh tekbir, dhe me tënë me e madhëruar Allahun dhe Gjeleshanu. Wali tu kebbirullah ala ma hedatum wa la'allakum tashkurun, që ta madhroni, që të thoni sa më shumë Allahu Akbar, që i hekim në tekbir që i din, për atë se Allahu juve ju ka udhëzua. Dhe me tënë, i bëjmë tekbir, e madhnojmë Allahu Gjeleshanu Gjeleshanu, vetëm për atë që aj na ka udhëzua neve në këtë islam, në këtë fe, kësh fe e vetme, të cilën Allahu Gjeleshanu e pranon. Vandaj,
kur marim dhe hekim tekbirin e madhërojmë Allahu Gjeleshanu për këtë nimet, për këtë dhulti, jashtë zekonisht madhë që jemi muslimat. Edhe i shojmë se si val, tuf, të gjithë besimtarët vrapojnë në për gjamië, pëse? Elhamdulillah i themi Zotit Gjeleshanu e madhërojmë Allahu Gjeleshanu që nga e bëri nasit, nga e bëri të mutu që ta kryem një ritual fetar, një ibadet fetar, të madh, një shart fetar të madh, qoft ai i Ramazanit i cili përfundon me Fitr Bajramin, qoft ky i Haxhit i cili përfundon do të thonë me Kurban Bajramin. Edhe një prej specifikave të filozofisë kryesore që ne e dim të këtij Bajrami dhe Bajramit tjetër është se çdo besimtar, çdo musliman shkon në xhami, dhe është sunet të shkohet në xhami dhe sa më shumë të merret tekbirin. Ne e kemi cekur se veçanërisht në këtë bajram e kemi përbosh që prej ditës së Arifes deri në qindin e ditës së katërt të bajramit të merrem, domethënë tekbiret pas çdo namazi obligativ ose pas çdo namazi fard. Çfarë do të thotë që sa më shumë duhet me marrë tekbire me e madhru Allahu Gjeleshanu Gjelalu. Në vendet e haxhit, në Mekë dhe në rrethinën e Mekës ku kryen ritualet fetare të haxhit, gjithmonë ajo jehona e madhe e haxhilerëve duke thënë Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. Do të thonë falënderojmë Allahu Gjeleshanu për të gjitha dhuntit, për të gjitha nimetet që ai na ka dhënë neve, por veçanërisht që ai na e bëri neve nasib që ta kryejmë do të thonë edhe një ritual ose edhe një borxh të madh fetar. Karakteristika kryesore do të thonë e Kurban Bajramit, e kësaj festës të ditës së sotit, siç e dini, do të thonë janë dy gjëra, është e para haxhi, pastaj vjen kurbani. Pse e ka marrë emrin festa e Kurban Bajramit, kjo vjen nga fjala e kurbanit, që do të themi diçka shkurt në inshallah, pasi që koha nuk na premton neve sot që ashtu dhe gjithësisht të futemi në këtë temë. Haxhi të nderuar vëllezër është shart i festë, është shart kryesor, pastaj nuk ban për ata besimtar, për ata musliman që kanë mundësi shëndetësore dhe që kanë mundësi materiale për me kryetur haxhin. Është një obligim të momentalisht, dhe me tanë, disa musliman e kryen, disa tjerë që kanë mundësi ta kryen, ta bëjnë, këtë pas, dhe me tanë, nuk e bëjnë për shkaqe të ndryshme, vetëm se që nuk është në rregull. Allah Gjeleshanu inshallah nasip në e bën të gjithve të shkojmë dhe ta kryen këtë haxh, këtë pas të marë islam, sepse edhe vetë festa e këti, e kësaj dite, lidhet ngushtë me haxhin. Haxhi, siç e dim, është një kongres i madh i të gjithë muslimanëve. Anë kënd botës, me miliona njerëz, duke mos patur parasysh dallimin e tyre racor, dallimin e tyre klasor dhe dallimet tjera të tyre nga çdo vend i botës, të gjithë janë të buar me një vend për çfarë? Jo për biznes, jo për të shikuar në një lojë futbolli, jo për diçka tjetër, të gjithë janë të buar për një gjë, për me e madhruar Allahu Gjeleshanu e ta. Ne në këtë dunja kemi ardhë vetëm për me njohë Zotin Gjeleshanu, për me i bë ibadet Allahu Gjeleshanu. Nuk ka në dunja, nuk ka në asnjë fe, në asnjë kulturë, në asnjë shtet, në asnjë vend të botës, sot për sotit nuk ka një vend ku njerëzit të bohen për me u falë, ose për me u lutur, për me meditu, si kurse dhe me thënë është e haqë. Njerëzit mund të bëhen, të qipojnë loja të ndryshme, mund të bëhen për koncerte të ndryshme, mund të bëhen për demonstrata të ndryshme. Vetëm se për me u falë, për me u lutë, me një shifër, me një numër, me një kuantitet, kaq të matë, si që është haqë, ku 3, 4, dherin 5 milion njëzit të bënë vetëm për një qëllim. Për me thënë Allahu Akbar, Allahu Akbar, lebejk, Allahu me lebejk, si që dim, kjo është vetëm dhe me thënë për në islam. Dhe kjo është një mit, një dhënti, një është zakonisht, nuk e gjenë ndot njërës 5 milion vetëm për të falë, qëkojnë me një dhe. Kjo është dhe me thënë specifik, dhe me thënë i fes islam. Kurbani të ndërruar vlezër. Në çdo fest, ku të shkojmë,
në çdo fe njerëzit japin sakrifica. Sakrifikojnë, për çfarë sakrifikojnë? Për idealet e tyre. Edhe në fenë islame kemi kështu një sakrifice. Në forma të ndryshme, gjithë njerëzit mundohet t'i afrojnë Allahu Xhelaluhu. Hindusët në atë formën e vetë, budistët në atë formën e vetë, krishterët qashtu, jehudit qashtu, çdo fe, çdo besim, çdo popull mundohet në forma të ndryshme, në mënyra të ndryshme, t'i afrohet Allahu Xhelaluhu. Jesh lart Zotit Xhelaluhu, nuk është në rregull. Çdo njeri i cili kërkon rehati, qetësi shpirtërore, ai patjetër e ka këtë afër udhëzimeve të fes, ose qasaj që e beson. Se bota materiale është e tillë që të largon shumë lart Allahu Xhelaluhu. Problemi për ne musliman, pak më shumë, nëse bëhemi materialista, e harojmë fen, i harojmë festat, i harojmë ditët tona të mëdhaja, i harojmë netët tona të mëdhaja, i harojmë obligimet fetare që i kemi kashi Allahu Xhelaluhu ve Xhelaluhu. Nëse na materializohet edhe shpirti, jo vetëm trupi, por edhe shpirti, atëherë dihet mirë se vetëm kemi shkuar në një drejtim tjetër të gabuar që Zoti Xhelaluhu nuk e don. Wa anna hadha sirati mustaqimin fattabi'u. Po kjo është rruga ime e drejtë dhe këtë duhet ta ndiqni. Nëse ndjekim rrugicat e vogla, domethënë do të devijojmë, do të marrim një krahje tjetër, një rrugë tjetër të gabuar që mazallah mund të na shpije në vend jo të duhur. Në çdo sakrificis bëhet për atë që njeriu të jetë sa më afër Allahut Xhelaluhu. Ne falemi që të jemi afër Zotit Xhelaluhu. Agjerojmë që të jemi afër Allahut Xhelaluhu. Shkojmë në haç që të jemi afër Allahut Xhelaluhu. Çdo ibadet, çdo adhurim, tekbir, e tesbih, çdo gjë që bëjmë, e gjithë kjo bëhet vetëm që ne të jemi sa më afër që ajo, që ai kontakti dhe lidhshmëria jonë njeriu Zot jetë sa më afër. Mos të ndaje neve dikush aty. Edhe një forë, se si njeri ju mund t'ja, një forë, se si njeri ju mund t'ja afrohet Allahu Xhelaluhu, në këtë ditë, dhe me thonë, është edhe terja e kurbanit. Terja e kurbanit, për nga mene se të shkëm ka thonë, në një adit, thotë, ditën e bajramit, gjëja më e dashur, më e bukur, që mund t'a afrohet njeri ju të Allahu Xhelaluhu, është terish kurban. Gjëja më e dashur, më e bukur për ditën e kurbanit, ose për këto e jamu të shtik, dhe me thonë është, ditët tjera, mu t'i aprosh në mënyra tjera, në metoda tjera, me adhurime tjera, me diçka tjetër. Vetëm se në këto ditë, për me ju afruar Allahu Xhelaluhu, për me bërë atë kontaktin, sa më dhe afër, në dërmjër të e rezatë Xhelaluhu, është për njeri u këtërën kurban, edhe ne besojmë ne si musliman shqiptarë, dhe për edhe musliman tjetë, këtë kushka para, kushka kushte financiare, do me thënë, këtë gjë kemi praktikuar qysh herët, edhe kjo vazhdojmë të praktikuar, edhe kjo do me thënë ka një element, ka diçka të mirë, se kjo të regonë se ne, alhamdulillah, zemrat tona, ushqejmë dashuri ndaj fesë islame, ushqejmë dashuri ndaj principeve islame, ndaj regullave islame, edhe kështu me radhë. Allahu Xhelaluhu të gjithë atyre që kanë bërë, kurban që kanë kërë kurban, inshallah, Zoti Xhelaluhu, bën kabull dhe e pranon. Shtash, duhet edhe këtë të dim se, kër i afrohemi Allahu Xhelaluhu, mos të mendon dikush se Allahu Xhelaluhu ka nevoj për gjakun e asaj kafshe, Allahu Xhelaluhu pas ka nevoj për mi, mos të miret në këtë kuptim, Allahu Xhelaluhu jo për kafsh, Allahu Xhelaluhu nuk ka nevoj për asgjë. Dhe kjo dini. Vetëm se mund të thotë dikush kjo nuk është energjikshme që unë theri hajvan, pres kurban dhe afrohem tek Allahu Xhelaluhu duke therë, duke qeshë. Kjo se ka mundësi shtash hecin pak më pare, se tje pas bin njëre dhe matë, mos e përsërisë këtë fjale në disa herë, ju lutemi, hecin pak më pare. Esë në që ku pak më pare, qdo kush ka një hapin të apoje, ta që pas lezë të tanë dhe më tanë përsin, esë një mire dhe pak para. Çatuje të pak, apos, nejë? Që të të mesi të apak, në?
Kemi në disponime dhe 15 minuta, shala e asim të kërëm pak të prekër atyre pak, të kërëm pak në vonë. Shtash ishte fjallat e kurbanit dhe të mishi i kurbanit, dhe me thëmë, për terim kurban, ne dim se Zotë Gjeleshanu për këtë mishin tonë nuk ka nevoj, pra djakon që të edhe të mëkatës nuk ka nevoj, vetëm se kjo është një edukim shpirtënor për ne. Është edukim shpirtënor për ne. Pse është edukim shpirtënor për ne? Në normal që amari shpirtin, kafshës, është dhimë. Ndoshta me zemrën tonë, me ndjenjët tonë, ndoshta na vjen gjyna. Dhe nuk e ti që ja ke dhënë shpirtin ati hajvanit, pa t'ja marrësh. Vetëm se ka edhe diçka tjetër, duhet çdo herë të kryen ndjenja, na vjen gjyna. Vetëm se emri Zotit Gjeleshanu duhet çohet në vend. Kur çohet në vend emri Allahu Gjeleshanu, atëherë duhet nga ndjenja ajo që është logjike, nga ajo që është emocionale. Çfarë do të thotë kjo? Kur t'ja marrësh kafshës shpirtin, patjetër duhet thush Allahu Akbar. Jo vetëm kafshës kurbanit, çdo hajvan, kur muslimani e thejë, çdo hajvan, qoftë kurban, qoftë jo kurban, çdo e do të thejët me emrin e Allahu të shënë, edhe ta din. Dhe me dhënë, une në atë kuptim t'a marrë shpirtin oj kafsh, vetëm se me emrin e Zotit, pëse aj ka do emr të thejëresh. Vetëm këtë kuptim, eh? Se logika e jo në shkosh, nina, në të thejët, ta shka njërës që ka shukjata, organizata të ndryshme që meren për ruajtjen e kafshve, nuk e di se çfarë, do të thonë, edhe bëjnë demonstrata, vetëm që kur vjen vakti i kurban bajram, pse musliman me të madhe, do të thonë, terren, terrin kurban. Kjo është, do të thonë, deri diku, nuk është logjikë se nëse nuk ham mish, nuk atëre çfarë do të bëhet. Prandaj, kurbani është një simbol i asaj devotshmërisë. Devotshmërisë që ti e tregon ndaj Zotit Gjeleshanu. Dhe kurbani gjithashtu është një lloj solidariteti. Solidariteti, shikoni këtu në vendin ku jetojmë, kjo është shtet social. Çfarë do të thotë shtet social? Edhe në Islam ka gjëra që janë sociale, sociale në atë kuptim për me i ndihmu shoqërisë. Qoftë ti e ke punën në rregull mirë, në anë të kurbanit ti ndihmon tjetrin. Mos bëhemi prej tyre që valla kom prejtë kurban, po prejtë mishin e mbaj për vetën hambar, që nuk është në regull. Dhe kurbani ka të regullë në vetë ndarë. Dikush e ndarë në krejtë, suneti për nga mejtë ari sato selam të tjenë pështu. Në tre pjesë e ka ndarë kurbani. Pse në tre pjesë? Një pjesë për me gëzu vetën e vetë, familjen e vetë, tafër. Pjesë e dytë për me gëzu familjen pak më djërë. Pjesë e tretë, fukara, për shëqerinë. Dhe kjo është shumë në regullë. Do me thënë, një pjesë e mbanë për vetën dhe familjen e vetë të ngushtë, që të gëzohet hajë se kjo është e mish kurbani, e kemi tërë për hirtë Allah dhe në shonë, që njëtë, do me thënë, këtë gjë edhe e bëjë. Një pjesë, do me thënë, kur ja dërgonë pareqisit familjës e ngushtë, ti këtu, do me thënë, me këtë akt, ti e ndjallë një dashuri që kemi, do me thënë, dhe njëtë familjës sonë. Dhe kjo, do me thënë, ka një sëmat tjetër. Nërsa i treti, pjesa e treti dhe kur shpërndat mishi kurbanit të fukara, edhe kjo mbjen një dashurin se nuk duhet asë njetë fukara të krihen alësh. Qëpse ja ashtu i pasur që nuk kujtojt për fukaran, se si e ka rendin halin a i fukaraja, të dje se me besimin nuk e tama. Besimin nuk e ketë plot, besimin imanin nuk e ketë të vërtet, sepse muslimani i vërtet duhet mendoj edhe për vetën, po edhe për të tjere. Nuk është në regull të mendosh vetëm për të tjere, mos të mendosh për vetën, nuk është në regull gjithashtu të mendosh për vetën, mos të mendosh për të tjere, por, Islami lyk që, kujdesesh, për kujdesesh edhe për vetën tënde, por edhe për të tjere. Për mes kurbanit, ne gjithashtu e trebëjmë atë falemenderimin, Allah Gjeleshanu, për të mirat të pa numër të që e neve në ka dhanë. Vë in të uddu ni'mat Allahi la tuhsuha, qofse, po që se i numëroni të mirat dhunëtit që Allah njeve në ka dhënë, juve ju ka dhënë, që të putin numëroni asë njeve. Të mira në ka dhënë Allah Gjeleshanu, dhe njëra për këtire të mirave është që ta bëri nasib, ta bëri të mundër që ti të teresh kurban,
për këtë gjë duhet ta falënderosh Allahun më shumë. Jo për këtë gjë, për çdo gjë, muslimani duhet ta falënderoj Allahun xhaleshanu xhelalu. Është bajram, ne e dim se si zakonisht ditëve të bajramit të bëjmë të holla, të zima, vullnetare, kush aqë sa ka vullësi, tjetër për gjami. Allah Gjeleshanu, inshallah, jush problem. Ju e dini mi, se nështë mund dalë pak shas për i temes, kjo gjamia, dhe i gjithëri me tonë, është futur në të binare dhe vetë, dhe alhamdulillah, bojgjë gjamin të gjithu kara shumë, është 350.000 euro. Edhe alhamdulillah, gjithë kjo bërë, në ndimin Allah Gjeleshanu, se pare, për ndak, pastaj me ndimin e, këti gjemati që vullet të rrisht, në gjdo mënirë është munduar të ndihmojnë të gjemati. Presa do të kemi një sërti, ju lutemi, apërëm të gjdo kush në shalat në pjesë në këtë, në këtë sërti, të tjetë aqësa ka mundësi. Kur ishte fjala të kurbanit, tam se duhet të prehet vetëm për hirë të Allahu Gjeleshanu, rezervuam se kjo është ta qësh në vend me zbatu urdërin e Allahu Gjeleshanu e Gjelalu. Zoti është problem për këta të stupi që ka të zionë dhe juve dhe ato të gjemane pjesë. Tash, a duhet keset e dhe pak atje? Ka vend? Ka? Atje posh, atje posh, ka vend? Kush ka ardhur dhe me ka rëvon, atje posh ka akoma vend? Rrit, më të dy posh. A o shëngu shë t'pira? Edhe që këtu pas ka pas bërë të t'pira? Të t'pje që këtu pas? Të ndinë gjatë ka disa vene t'pira. Atia ka vend. Tu, kjo pjesa, paltorja e grave, është lirë. Këndejt e paltorja të gjamia e grave, është lirë dhe ka vend dhe shkasta. Edhe disa fjallë, shkotimisht para se kemi edhe disa minuta dhe më tërë posetim, temi edhe disa fjallë, pas edhe të cekim që si banet namazi i Bajramit, kështu të të marat programit sa i ditem. Tam se prej kuptimeve të Bajramit, të më tërën duhet të tim që është fest petare, e kjo fest dhe më tërën përpundon me rritet petare, dhe kjo pest përpundon pas kryerjes të disa obligimeve të mëdhaja, dhe kjo duhet tjetë në shenjë falemenderimin ndaj Allahu Gjeleshanu o Gjeleshanu për të mirët e falumër të kja i neve në kazan, veçanërisht për atë që ne, elhamdillah, jemi musliman. Jemi musliman. Kryshtë dhe kurbanin e cekëm se lejë nalë Allah luhumuha o la dima ua, dhe kë Allahu Gjeleshanu nuk harim. As mishi nuk shkon të Zotë Gjeleshanu, as gjaku i kurbanë nuk shkon të Zotë, cfa shkon dhe vëtshmëria. Ajo që ti e qave, urdin e Zotë Gjeleshanu në vend, që jo shkon të Zotë Gjeleshanu. Ne edhim si historin, që fse ku kam betë kurbanë, edhim rast lazët i Ibrahimit dhe pinin e ti Ismailit. Shiko, as kush nuk është ndjenje,
prej neve, për shemu, dhe askush nuk lip prej neve që ne të atërin të birin tonë për pa. Nuk lip, zotë që dhe shemu. Por për të, në shenjë sprave, ja lipi Hazreti Ibrahimit për nga meri ma. Sallallahu alaihi wasallam. Vetëm se, vendosë mëria që e kishtë Hazreti Ibrahimi, nuk ta jo. Ishte i vendosur. Urdhri Zotit dhe la, dhe urdhri Zotit dhe ta qojën vend. Djali i ti, Hazreti Ismaili, ishte gati. Gadit shmëri, shprehu gadit shmëri dhe plot, për të theru, për të bërë kurban. Se e pyet i babaj, ashtë emri i Zotit, kale ja ebe ti fal ma të omen. Po që se Allah Gjeleshanu të ka udhëruar o baba, më therish kurbanat e bërë, qoje emrin e Zotit Gjeleshanu vend. Kryesore është që emri Allah Gjeleshanu shkojnë në vend. Kryesore që fjale Allah Gjeleshanu të e se para. Kryesore është që feja islame, edhe pse është në kundër interesit tim personal. Edhe pse është kundër interesit tim personal, kryesore është që feja të e se para, që emri ose urdhri i Zotit Gjeleshanu të shkojnë në vend. Prandaj, për nere nuk kërkon kur kusht të erin kurban, asë këmi, asë këtën tjetër që e duham shumë, vetëm se të qëjmë, ose të qëjmë, urdhën e Allah Gjeleshanu aksa shumë, aksa që kemi mundësi. Kjo nuk vlen vetëm për kurban, kjo nuk vlen vetëm për haq, për çdo, edhe për namaz, edhe për Ramazan, për çdo urdhër që Allah Gjeleshanu na ka urdhruar të bëjmë, ose për çdo urdhër që Allah Gjeleshanu na ka ndaluar, mos të bëjmë, e dita këto duhet që ne ti qëjmë në vend. Bajrami normalisht se ka dhe dimenzionin humanitar, ne, si që kemi tradit me dhe tona, shkojmë njëri tjetit i apem për hajrë, dhe kjo dhe me thënë lind në bjerë në shpirë, një dashuri në përmjet njërezve. Dhe kjo dhe me thënë jashtë në konisht e trukur, ku njëri ju duhet t'ja uroj bajramin ati personi që e një dhe ati që nuk e. Mos të pojë me fenemere se të zëram, si ka thënë, epi selam, që ati personi që e një, edhe atë që nuk e një. Edhe kjo është e njëta. Se atë që njëtë më do më zdo, dhije që duhet me përshëndetur, vetëm se është interesant në qatë qarë, nuk e njëtë, me qatë. Qatë i t'i apë i shcelam, ose me qatë të më thëmë të është bajra. Une të da përfundoj se nuk nuk të gjati shumë, vetëm se para përfundimit, disa informata shkurtimisht, edhe pas taj cekim si falet kurban namazit, kurban bajramet, insha Allah, Allah dhe lesham në ndimon dhe e bën kabul. Shtash nga Rajza Biro Arbi, një informat, këtë gjuma, kush do në shkojë në shtëpi, një javë u të tim. Këtë gjuma, do më tonë për Bajram, vetëm për një javë, 250 euro, pyjës e bileta, a i cili për në shkup, pyjës e bileta 250 euro, vetëm për një javë, kjo vazhdojnë 5 ditës e gjuma të këti i Bajrami, në dhe Rajza Biro Arbi, informatat, falësishme, nuk të me një atjim. E dyta, antarësimi në gjami, ne tim, qdo herë e cekim, kjo gjami ndoshta shtash ka nevoj për atë pagesën që është simbolike nga 10 euro ose 11 euro mujore, vetëm se kjo gjami ka shumë më shumë nevoj për njerës. Ndoshta do të vjen koha kur gjamia nuk do të kesë nevoj, do me thënë shumë për pare, vetëm se gjithë herë, edhe kur është në kriz, edhe kur nuk do të jetë kriz, gjamia ka nevoj për njerës. Ju i duhen i gjamis, dhe këtë mos të jo vetëm kësa gjami, ne i përkasim kësa i feje, dhe kjo antarësia neve dyqish në lidh, veçanërisht në vendet gurbetit, në lidh të me thënë me islamin, me fejë, se kjo është vetëm një shumë simbolike që ne jabëm. Antarësia është e kada të veta, të antarësojnë dhe me thënë se shiko sa bukur tu një masë e madhe, për çdo gjë, qoftë rast, feste, qoftë rast, jo feste, ku është xhamia, edhe xhamia vallaj nuk është edhe 10 milion me qenë, edhe hotel më i bukur në dynja me qenë, pa xhamat, zbukurim nuk ka. Zbukurimi i vetëm i xhamis është prezenca e juve, prezenca e vëllaj. Përndaj të mundohemi që të antarësohemi, isha Allah është të fejnë. Shikoni shte para disa ditve, gjë ose për gjë një këtë, në një aksident, fatë këtësisht, dhe në kanë humën jetën 2-3 tonë. Në rusim më ndonë dhe është nga pshati që e vrami në festivarit, edhe këtu jemi në gurbet ka vdekje, ka martesa, ka kriesa, ka gjërat mire, ka gjërat për të shirushme,
Për të gjitha, xhamia është ajo si bab, është ajo faltoria si që deri dikun, inshallah, do të mundohet edhe në të ardhmen që të afrojë njerëzve në rahati ose zgjedhje për disa probleme që ne si muslimanë shqiptarë hasim në këto pra. Prandaj jo kisha apeluar që inshallah të gjithë ata që nuk janë antar, le të bëhen antar, dhe kjo është ndobin edhe në xhamis kërkohet, po është më shumë ndobin e personit, sepse do të thotë ka një lloj lidhshmërie për vjet neve dhe fes islame. Janë marë shumë hatme, kanë këndu shumë jasina, kelimi të vida, ne atë duan e bërëm në fillim, Allah Gjeleshan, janë teru shumë kurbana, për të gjithë ata që i kemi bërë, Allah Gjeleshanu, inshallah kabul, edhe makbul e bërë, Allah inshallah i dhe juve, i shpërket, i dhe juve, inshallah i ju nderon. Në emrin të qendrës, në emrin të qendrës kulturore islamike shqiptare, të gjithë të juroj bajram të këndshëm.